të tifozët marokenë gjatë të gjithë këtij kampionati botror janë shfaqur disi, ndoshta ata da kanë qenë më shumë kërkuese sa vetë futbollistët në fushë duke festuar në mënyrë të dhunshme dhe her pas here kanë shkaktuar probleme në shumë shtete europiane, si kundër në Bruxelles dhe në Belgjikë. Këtë herë ishin festimet në Francë, tifozët ishin të ndarë, shpeshherë ndeshja midis Francës dhe Marokut është cilësuar dhe si ndeshje, nëse mund ta krahasoj, Shqipëri-Greqi për shkak të politikës dhe për shkak të për asaj çfarë përfaqësojnë këto dy shtete. Pati protesta në shumë qytete franceze, në Paris, në Montpellier, në Nice, një angazhim shumë i madh i policisë dhe gjendarmerisë franceze, sepse ishin dy kraje, nga njëra anë ishin tifozët francez që po festonin arritjen e fitores, shkuarjen më tej drejt finales, dhe nga ana tjetër ishin tifozët marokenë, të cilët disi u zhgënjyen. Dhe pikërisht në qytetin e Montpellier, në momentin kur tifozët ishin duke festuar, pati edhe një humbje jetë, një djalë 14 vjeçar humbi jetën, u shtyp nga një makinë gjatë asaj trazire përballë tifozëve. Pati edhe shumë arrestime nëpër qytete, por megjithatë çdo gjë përfundoi tragjikisht me një të vdekur, me një viktim, por më pas gjendja u arrit të mbajë nën kontroll. Edhe për ndeshjen e cila zhvilluhet të dielën, sipas autoriteteve franceze do të merren masa të jashtëzakonshme, sepse pritet që shumë qytetar të dalin në Champs-Élysées apo në qytetet e tjera franceze, duke u bërë gati me shpresën që ndoshta do të marrin sërish Kupën e Botës.